Prokurori i apelit të Shkodrës Arbendo Llapaj me shumë gjasa do të kaloj me sukses procesin e vetingut. Në seancën dëgjimore, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka konfirmuar gjetjet e Inspektoratit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive, sipas të cilit Llapaj ka bërë deklarim të saktë të pasurisë dhe justifikon të ardhurat. Hetimi administrativ tregoi se prokurori i Shkodrës zotëron një apartament në Tropoj, shtëpi banimi në Seli të Vogël në Tiranë, shtëpi në ndërtime sipër në Valbon dhe dy llogari bankare. Sipas gjetjeve të hetimit, Llapaj ka edhe një kredi prej 5 milion lekësh. Apartamentin në Tiranë rezulton se ka bler nga kursimet familjare dhe një borxh prej 25.000 dollarësh nga një i afërm. Komisioni i vetingut theksoi se prokurori i Shkodrës, sipas të dhënave, plotëson edhe dy kriteret e tjera: figurë morale të pastër dhe i aftë profesionalisht. Arbendo Llapaj, i cili ka nisur karrierën në vitin 1993, është pjesë e listës prioritare të shqyrtimit nga Komisioni i Kualifikimit për shkak të kandidimit për anëtar të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ndërkohë, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka vendosur të rikonfirmojë në detyrë gjyqtarin e Gjykatës Administrative të Apelit Tiranë, Artur Malaj, kandidat për postin e Inspektorit të Lartë të Drejtësisë